Dhe të të është pare që e ka dhonë unë e tia aj ka një e 2 e 3 euro, që shkemi të bu ne, vedem të lutem, që shkemi të bu ne për Shqipëri tash, për tërmet, që shkemi të bu ne për Macedonin, Hasanbeg, që shkemi të bu që kemi qënë dima edhe për tsunamin. Që dhe thëtë që është një projekt që është të financu pej qytetarve, pej besimtarve, mos se politizoni, mos se lakoni, vedem pa lutem. Nuk kemi firun për me bisedu për financimin. Nuk është qështje arkitektve, mu morë me financim. Të lutem, mos më ndërprej, se nuk është qështje e financimin. Dhe gjo, ke qenë studio ti, para dhe dita është bisedu kjo. Unë nuk kam fol për financimin. E di. Dhe nuk është qështje arkitektit, mu morë me financim. Unë e po flas. Qështje arkitektit është mu morë, që sa është serioz shteti Kosovës, sa është serioze Qeveria Kosovës, komuna në kuptimin që identitetin arkitektonik të Prishtinës, jo vetëm të rasti gjamis, edhe të rasti katedrales, edhe të rasti objekte tjera publike, ne ende identifikohemi me bibliotekën kombëtare universitare, ne ende identifikohemi arkitektonikisht me Institutin Albanologjik, me Pallatin e Rinis. Ne nuk kemi arritur për 21 vite si institucione dhe si shoqëri, edhe si komunitet e arkitektëve, ta prodhojmë një projekt të objektit publik i cili është me identitet original dhe ja te i kalon arkitektonikisht tyre objekte. Këtu nuk është çështja e financimit. Ta përfundoj, vetëm lejo ta përfundoj. Edhe nuk ka të bëjë kjo me vetëm me këtë objekt. E Adriatiku na lëshoi një prej aty në protestave që bëhen e deklarata ndryshme. Unë çka kam dëgju po ta them jam të merru. Nga ato që e kam dëgju jam të merru. Nga çka jeni të merruar? Se mendoj njerëzit ashtu. Po me dezinformata të ndryshme ku për shembull deklarojnë 1600 xhamia në Kosovë.